Aksi rrugor që a buali klos ka munges të theksuar të sinjalistikës rrugore. Në të gjithë gjatësine kësaj rrugë, mungon sinjalistika horizontale, duke u këthyre në një rëzik të madhë për drejtuesit automjeteve, sidomos gjatë natës. Rruga ka munges edhe të sinjalistikës vertikale. Në shumë venda ajo mungon, por problemi më i madhë në këta aksë rrugore është mungesa e barierave mbrojtëse anësore. Drejtuesit të mjeteve shprehen se me gjithë këto probleme që ka rruga e bëjnë ato shumë të rrezikshme, sidomos për drejtuesit të mjeteve që nuk e njohin mirë terrenin. Shumë ditë dhe natë, bile. Shumë e rrezikshme është. Kjo rrugë gjatë gjen verit, s'ka vëdoj njëri. Që ka bo, jo shife vetë. Ashtë domosdoshme sinjalistike dhe mbrojtëse anësore. Se rrezikon kjo rrugë, është shumë e rrezikshme. Ai drejtues mjeti që s'di drejtimin thecë më avash, sipas siç e ka marr patentën thecë më avash. Përfundimi i rrugës së Arbrit do ta nxjerrë këtë aks rrugor dytësor, por deri atëherë drejtuesit e mjeteve kërkojnë që në to të investohet në rritjen e parametrave të sigurisë.